Takojmë me Rezi Dielli për horoskopin javor, si janë pozicionuar shenjat e zodiakut dhe çfarë pozicionimi kanë planetet për secilën prej tyre. Mirëseerdhë Jorgo Pulla. Kënaqësi që jemi këtu së bashku për një javë e cila si do të jetë sipas kundërshtrimit të yjeve astrologjik. Unë do të thosha një javë shumë e rëndësishme në lidhje me çështjet të punës dhe të kontratave. Nëse flasim shumë nga dita e marsi, kemi një ndikim shumë të mirë në kur zhvillohet gjashkëngji i diellit me Saturnin, ku jep mundësi në shenjën e demit, ku do të thotë që mundësi, çështje punës dhe çështje ekonomike financiare. Kurse kemi më datën 8, ku kemi hënë ere, do të thotë, në shenjën e demit, ku do të thotë marrëdhënie, do të thotë çështjet problematike që kanë pasur qenë më përpara, dhe vjen një moment tani i ribashkimit të gjërave të mëdha. Siç është puna, siç karriera, siç ndryshimet më blerjet, është momenti tani. Është pikërisht kjo javë, është java më e mirë e mundshme e muajit, mund thohet. Le të bëjmë një renditje apo le të tregojmë për secilën shenjë? Flasim për secilën shenjë. Më mirë se sa të fusim një renditje, sepse meqenëse jemi në javën e mirë, do ta thosha. Për secila shenjë përfiton nga pozicionimi i planetëve? Atëherë kemi të bëjmë shenjë dashit. Po, shenjë dashit. Shenja e dashit duket se ka një ndikim shumë të mirë në fushën e karrierës, sepse është ndryshimi më i mirë që ka të bëjë. Ndikimi i Marsit dhe mundësitë reja që ata kanë në fushën e karrierës së tyre, por 10 ditë që do të jetë i kujdesshëm i vëmendshëm në atë çka do të bëjë, që të nisë diçka në fushën e karrierës së tyre, në fushën e punës sidomos. Është një moment mjaft pozitiv. Dhe ndikimet që kanë bënë tani e tutje, se është kjo periudhë ku ata mund të nisin një gjë të re, por duhet kemi shumë kujdes nga marrë vendimet të momentit, se nuk është mirë në moment, duhet të vendosin të mendojnë pra të veprojnë. Në lidhje me e përgjithshme për shenjën së dashit, kanë ndikimet në bazë datën 7, kanë datën 8 dhe datën 11, janë shumë të mira në lidhje me punën e tyre, në lidhje me bisedimet të rëndësishme që ata kanë me udhëtimet. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me luan të 10 ditë parë, me ujor të 10 ditë tretë është perfekta, sepse një njohje këtë lidhje serioze, edhe momentet janë shumë pozitive në vazhdimësi, ku kjo periudhë është periudha më e mirë mëshëm për ta. Kjo ishte për dashin, sa i takon kësaj jave, kalojmë tek shenja e dytë që është Demi. Demi mund të thoret me bindje të plotë që mund të jetë jo vetëm se ka shumë arsye, por kemi dy gjëra ndikime pozitive, sepse kemi ndikimin e diellit që është në shenjën e demit, kemi hënën e re në shenjën e demit, kemi mundësi në shenjën e demit, sepse jep mundësi edhe çështjet që kanë të bëjnë dhe ndikimi i Merkurit, ndikimi i Marsit, që këndet që bëjnë është momenti më perfekt dhe më pozitiv për sa i përket juve të kësaj shenje, sepse keni një mundësi plus në lidhje me anën e punës tuaj, lidhje me karrierën tuaj. E vetmja javë që juve mund të përfitoni në fushën e karrierës dhe mund të nisni diçka shumë të pozitive në vazhdimsi. Kurse në çështjet që kanë të bëjnë me një lidhje të largët, është shumë afër ose një njohje të lidhje serioze, sepse është momenti më i mirë i mundshëm tani për të vepruar, për të vendosur atë çka do të bëjnë, sepse është momenti dhe koha më e mirë e mundshme për të stabilizuar lidhjen tyre ose ata që kanë pasur një ndarje, ka bashkim, se është koha më e mirë dhe më pozitive e që ndonjëherë në lidhje me këtë ndikim. Edhe pse 10 ditë i tretë ka pasur çështje ligjore të pambyllur, vjen një moment që ata i mbyllin pikërisht tani dhe është koha e tyre. Vazhdojmë pas Demit, kemi Binjakët. Për Binjakët, Binjakët duket se është një moment tani në lidhje me punën e tyre, sepse ndikimi i Merkurit që jep mundësi në trekëndësh që bën me afër ditën, planetin e dashurisë, planetin e ekonomisë, dhe kjo ndihmon jashtëmase për sa përket çështje të mëdha, çështje që do të thotë me disa takime që mund lë çështje kontratash. Do kenë kujdes nga një shitje, mirë do ishte ta bëjnë me datën 8 e tutje, dhe në fund të datën 12 për shkak të shumë mirë dhe pozitive, sepse e zgjidhin një problem që ata kanë dhe Merkuri që u jep mundësi për çështje të mëdha që ata do kenë dhe është një moment më i mirë tani deri nga fundi që kemi thënë, sepse Jupiteri, planeti fatit dhe i zjerimit ka një ndikim shumë të mirë që shkon tek ta nga mesi nga fundi i muajit, por ka ndikim që është tani dhe pikërisht është koha e tyre për stabilizuar anën ekonomike dhe punën e tyre. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën më të mirë, anën shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me peshqit dhe dishit parë dhe virgjeresht dhe dishit të tretë është perfekta. Edhe pse kanë pas me virgjeresht një keq kuptim ose keq interpretim në moment që mund të jetë bërë para 3-4 ditëve, duke se kjo javë i bashkon dhe është momenti për të kesur në altar. Radha është e Gaforet. Për gaforet mund themi shumë gjëra dhe momenti dhe mundësia që kanë të bëjnë gaforës të 10 ditë të dytë, sepse kanë të bëjnë me një takim që do bëjnë tani në këtë periudhë, sepse ka të bëjnë shumë data
Nëse, për shembull, ka një mundësi nëse nga dreka që të nisin diçka se janë praktik në fushën e punës tyre, kanë mundësi dhe është një moment mjaft i mirë dhe tepër pozitiv, sepse gjithmonë, po të vini re, gaforet lodhen shumë për të mbyllur një çështje, lodhen shumë për të nisur diçka, por nuk kanë kthim pas, gjithmonë gaforet tek kanë. Kemi shiqetar, kemi virgjeshat, kemi ujorët, kemi luanë ku diun, e nisin e rifillojnë një herë, por nuk u del aty ku duhet, mirë po gaforet vërtet lodhen, prandaj kanë këtë gjë që arrin atje pasaj në finishin në kohën e duhur, momentin e duhur. Dhe momenti që kanë tani, është moment ta shfrytëzojnë në maksimum. Kësaj jave mos i lënë asnjë sekond pa shfrytëzuar. Dhe është në dorën e tyre, është në momentin e tyre që ata mund të dalin fitimtar në gjërat që ata kanë në fushën e karrierës. Edhe pse pas nesër është një moment mjaft i mirë në një marrëveshje që mund të bëhet ose në shkrim kontrate ku për juve e prisni me padurim apo është çështje shtetërore apo ka të bëjë me diçka që me lidhje me punën tuaj, do dilni shumë të fituar. Në çështjet shpirtërore, miqtëmi të kësaj shenje, duket se lidhjet me ujor të dhjetëqit të parë dhe me shiqetar të dhjetëqit të tretë, edhe pse mund keni pasur debate, problematika të ndryshme, por janë probleme kalimtare dhe do shikoni sepse juve mund të arrini majat në fushën e çështjeve të mëdha që lidhet me biznesin edhe gjërat e tjera që do të keni tani e tutje. Kalojmë për javën e Luanit. Për Luanët, Luanët do merren me biznes të javë. Mira e Luanit e mira e kësaj jave, Luanët në fakt po të vëmë re nga muaj i kaluar, nga 24-25 prilli, dhe deri dhe nga fundi qershorit, ka një ecuri kaq të madhe, po që lidhjet do ka kjo me deri këtu, në flasë për javën do thuash. Po, por, ndikimet që kanë bëjnë, indicit që ta kanë, mundësi që kanë pas në atë kohë që kanë njësur, tani ju realizohen ato plane. Ka në çështje furnizimesh me lidhje me biznesin e tyre, në lidhje me punat që merren me punë me jashtë, kanë bashkëpunime me jashtë, është aja dhe zhëja. Një moment mjaft i mirë të dhjetëqit të parë, sidomos, që merren me para, i dhjetëqit i tretë që ka të bëjnë me zhvillimin e biznesit, dhe dhjetëqit i dytë investime. Dhe këto do të thotë që kanë mundësinë pikërisht tani. Dhe unë u them dhe u them me të madhe të shënjën së Luanëve. Mirë është që çdo gjë ta bëjnë tani. Ta nisin tani sepse është koha më ideale e që ndonjëherë në fushën e karrierës së biznesit. Në çështjet që lidhen me këtu pasu, do pasu pa kujdes, lidhen me anën shpirtërore, lidhet që kanë të bëjnë me Luanë të dhjetëqit të parë, a kërtë të dhjetëqit të tretë është perfekte. Edhe pse me dem ka pak diferencë të vogël, problematike do ta thosha, sepse nuk bin ujdi, nëse janë në një familje, kanë një problem, ose janë në njohje, duhet edhe pak kohë që të binden. Kalojmë tek shenja e gjashtë, që është virgjëresha. Virgjëresha thot, ja mund sepse ja kam bërë zmetin. Tjetër e pranon sepse ka frikë se është në rol drejtues, i thua, miru pafshim, i thot virgjëresha, që ose nuk më kupton. Momenti që ta kanë një mundësi tani, ose do bëhet një rritje në detyrë, Virgjëresha është në anën tjetër, thotë kështu. E bën punën siç duhet, bën nuk flet fare. Vjen momenti që Virgjëresha ka vlerën, që e thotë për ngritje se ka frikë të mos iki. Jo, më thotë ku do vej? Ku do vej? Një lëvizje bën, tronditen themelet të një biznesi. Është momenti tani. Duke filluar nga data 7, kësa javë, nga nesër. Dhe momenti që do kënë deri më 23, pa themë, edhe me shënoj jeni. Dy mundësi që kanë, këtë javë njëra që është java më ideale, nëse do të thoshe kush mund të ishte në punë në këto, jo e para po kaluar. Sepse kanë shumë mundësi të lëna pezull dikur dhe zgjohen tani disa çështje që janë e kanë dorë ata. Virgjëresha të 30 ditën, në lidhje me punën, lidhje me karrierën, lidhje me në shkrim marrëveshjes të fshehta. Është momenti, koha, të fshehta sepse të tjerë nuk e duan. Kur nuk e duan ata, ç'u duhet atyre se unë është leverdin time. Jo, ma nuk e pse ta kesh leverdin, ti duhet punosh për ne. Kjo do shtrohet dhe Virgjëresha kupton këtë gjë dhe del e fituar në fushën e karrierës së punës tyre. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me bricapët e dhjetëqit të parë, akrept e dhjetëqit të tretë është perfektja. Edhe pse me peshk është vetjeta, por të palidhur kanë një mundësi shumë mirë tani për ta stabilizuar. Qartë. Përpastaj kemi në studion ton për të vazhduar me 6 shenjat e mbetura të horoskopit për gjatë kësaj jave. Jemi tek peshorja. Po. Për sa përket peshoreve, peshore duket se kanë janë shumë e rëndësishme për peshoret në lidhje me një çështje e vjetër mund thohet, për se lidhet me punën shumë dhe kanë të dëshirën dhe
favorizimin e tyre, sepse edhe në anën e punës dhe ndikohet pozitivisht në lidhje me marrëdhëniet e punës afatgjatë, me çështjet që kanë të bëjnë me anën ekonomike financiare, të dhjetë që të dytë janë shumë të favorizuar të çështës së peshorës dhe mundësitë të reja që ata kanë, është momenti dhe koha e duhur për stabilizuar ekonominë e tyre. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me një takim që do bëjnë pikërisht sot mbas dite, është diçka shumë e madhe, që do të thotë çështje pune gjithmonë është në rritje dhe jo në ulje. Çështja shpirtërore, lidhje që kanë bërë me gaforë dhe me bricap të dhjetëdicit të parë është perfektja. Një bashkim familjar është me ujor të dhjetëdicit të dytë, ku kanë ndikime shumë pozitive. Dhe pas peshores, kalojmë tek akrepi. Akrepët janë lëmë zotëroj këtë javë. Për arsye, për shumë arsye madje, sepse kanë dhe ndikimin dhe favorizimin e tyre përse përket punës, përse përket karrierës, sepse duket se kanë lidhje me karrierën dhe mundësit janë të mëdha tani në këtë periud, duket se veprimet dhe vendimet që ata kanë që marrin, është një moment tani në karrierën e tyre, në punën e tyre, por akrepët gjithmonë duket se kanë mundësin përse përket punës tyre, përse përket anës ekonomike financiare dhe një ndryshimi të madh që do të bëjnë tani e tutje përse përket një udhëtim dokumentacioni. Dhe kjo ndodh ditën e hitë, ku është një ditë shumë pozitive, e madje kanë dhe mundësi më të mirë të mundshme për të realizuar gjërat e tyre. Çështja shpirtërore lidhje që kanë të bëjnë me luantë të ditë të parë dhe me peshkët të ditë të tretë është perfektja. Çfarë thuhet për shigjetarin? Për shigjetarët do të bëjnë kujdes se janë hapë pak si shumë në anën ekonomike financiare, mirë është që ti rregullojnë, ti sistemojnë në lidhje me ekonominë, edhe pse janë në pozitivitet në ekonomi, janë shumë mirë, kanë dhe mundësin e rritjes në detyrë, kanë indikim shumë të mirë të tre ditë që kanë mundësin dhe punën e tyre, por në punën private, në punën e tyre, është një moment tani që gjërat të jenë ndryshe çfarë? Edhe në çështje ekonomike financiare është mundësia më e mirë e mundshme tani. Edhe koha ka treguar që janë me fat në anën ekonomike dhe financat e tyre, por nuk ka vend për të shqetësuar sepse gjithçka është në dorë, gjithçka e kanë në dorë ata për stabilizimin e punës tyre, për ekonominë. Gjithë kjo javë është javë me angazhime të mëdha që ata kanë. Edhe pse një udhtim mund të ketë shtyrje, një udhtim i largët, por është në të mirën e tyre, sepse edhe ti do të shkojnë çështë kontrate, por meqense personi mund mos jetë atje dhe mund të lodhen edhe harxhime edhe kohë. Por duhet para se të nisen të bëjnë një telefonat. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me dëm të dhjetëdicit të parë, me vërgjeshtë të dhjetëdicit të tretë është perfektja, edhe pse me peshë kanë pasur disa debate, këto debate janë debate kalimtare, edhe nëse kemi lidhje, njohje, shigjetar me peshë, shkojnë deri në martesë. Briciapët duket se kanë një mundësi tani në fushën e karrierës së tyre, në fushën e punës. Do t'ju jepet një mundësi, pikërisht ditën e martë, ditën e mërkurë, ditën e hitë, ku kanë mundësin, sidomos nesër, ku nesër do t'ju duhet nëse kanë një takim, ose një bisedim, ose një telefonat që mund të bëhet, është momenti më perfekt i vitit të tyre, duke pasur parasysh kohën që ata kanë, momentin që atyre do t'ju jepet, për një punë të dytë dhe vërtet më shumë janë një punë tjetër. Aty ku do shkojnë tani, që do firmosin dhe do bëjnë, kanë bëjnë dhe me vlerë leku, por dhe vlerë biznesit të tyre, sepse kanë 70%, 80% të briçave kanë emër në biznese dhe atë që din e bëjnë mirë, që kanë punën e tyre, stabilizimin e tyre dhe nuk bëjnë hile, lumë ata që kanë briçap në punën e tyre, mirë ata nuk i din vlerën briçapve. Dhe mundësi që kanë tani është momenti më i mirë, mundshëm, e pikërisht kjo javë është javë shumë e rëndësishme, në lidhje me çështjet e punës, lidhje me karrierën, me ekonomin mund të kenë pas probleme, po janë tani probleme kalimtare, për shkak të këtyre 3 mujor ka qenë me zbritje, me ngritje, kanë disa gjëra të tilla, por stabilizimi duket se nga kjo javë tutje është më mirë për ta. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me peshqet e ditë të parë, akrept e ditë të tretë është perfektja. Dhe pas briçave jemi tek dy shenjat e fundit, ujori dhe peshqit. Flasim për ujorin tani. Ujorve. Ujorët duket se duke pasur parasysh momentin dhe punën e tyre, por kanë disa gjëra që duhet pasur kujdes për sa përket ujorët, në çështje ligjore, edhe pse ka shtyrje është në favorin e tyre. Në lidhje me çështjet e tjera, kanë bënë me punën, kanë bënë me vendime që mund të marrin, kanë bënë me disa takime, disa ndryshime të papritura, por kjo nuk është diçka për të shqetësuar sepse kanë momentin, kanë kohën e tyre dhe marrje vendimi të rëndësishëm. Marrje vendimi të rëndësishëm në fushën e punës tyre. Edhe pse do lëvizin nga një vend pune,
se janë dhe paksa, e mendojnë për të lëvizu, se, jo pa, pa kënajsi, por dhe aty arrinë, ajo punë që ata kanë, dhe ata duan të zhvillohen, të ecin më për para, dhe kjo është një moment shumë i mirë tani për bërë këllëvizje, që mos të kuptojnë që t'jenë pa punesër, dhe është një moment shumë i mirë tani dhe kjo është e realizueshme, sidomos të dhjetëdhjetësit parë dhe të dhjetëdhjetësit të tretë, ndikimi më i mirë është ditë në mërkur, ditë në ejtë, sepse janë dy ditë shumë të mira për stabilizuar punën e tyre. Në anën shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me Luan të dhjetëdhjetësit parë dhe me Dem të dhjetëdhjetësit të dytë është perfekta, edhe pse kanë janë pritje të një shtatzanie ose të një pasardhje. Pasardhje ideal në fushën e dashurisë familjes. Dhe shenja e fundit, peshqit. Peshqit. Peshqit duket se, ju se janë mërzitur, janë intuitiv, kanë shumë mundësira, kjo jepe në fushën e karierës tyre, por tani duhet të vendosin çfarë do të bëjnë në punë me punën e tyre, ose janë në punë shtetërore, ose janë në punë private, por nuk kanë biznesin e tyre. Tani mendojnë të bëjnë biznes të tyre. Dhe lëvizja që duhet bëjnë, unë të thosha peshqive, që vërtet ta bëjnë, pse mos ta bëjnë, mos jenë të mvarë, jenë pamvarë në punën e tyre, është një moment tani që po, në mendjen e tyre e kanë, ta hedhin në letë të shikojnë për të bëjnë për llogaritje. Dhe vjen dhe çështjet më të mëdha që ata kanë, është mundësia më mirë e mundshme, që ata ta realizojnë, ta stabilizojnë dhe të arrijnë të ku ata dëshirojnë. Momenti që ata kanë tani, në këtë javë, dhe kjo javë vazhdimësia, do shikojmë këtë javë, kemi thënë një herë tjetër në muajin mars, ka qenë një javë ideale, ta dedikohen në fakt këto javë që themi, kjo javë për shkak pikërisht, është një javë shumë e mirë që ka një gjatësi deri në fund të tetorit. Po ta kuptojmë në punën, në karrierën, në gjëra të mëdha, lajmeve, të çështjeve të mëdha që kemi. I keni dëgjuar të vetë, jo për në rësye, po është vetë puna. Momente që kanë tani, çështjet janë perfekte dhe koha është ideale në fushën e punës së karrierës. Çështja shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me Akrep dhe me Dem është perfekte. Kto ishin shenjat për këtë javë. Faleminderit Jorgo. Si ime. Kesh një javë të mbarë, ndërkohë, ne do të shkëputemi së bashku, është flesh informativ, mos e umbisni reportajin e vjeljes të trëndafilave dhe të gjitha elementve që kemi ndërtuar për mes petaleve të tyre për shëndetin, për kozmetikën edhe shurupin e trëndafilit. Në bima dhe shëndeti kemi udhëtuar në parcelat e trëndafilave të doktor Vyllimerjas.